praktikisht jo vetëm e dobët, por ndoshta edhe është shqetësuese për shëndetin e pacientëve, sepse ne po i shohim vlerat e ushqimore të kësaj shujte, po i shohim aty një dy riska salon, cilat faktikisht nuk është se preferohen edhe për njerëz të që gëzojnë shëndet e lere më për pacient. Kjo është njëra prej shujtave, sepse ne e kemi pas edhe shujten e drekës dhe darkës, po ashtu të publikume të gazeta Shneda, e që janë faktikisht pjesë e një tenderi të agjensisë qëndrore të prokurimit publik, e cila e bën furnizimin dhe kontratat për spitalin e Ferizaj. Ato kontrata kanë qenë në vlerë 6 milion euro, mirë po nuk e di saktë se sa ka qenë pjesa vetëm për spitalin e Ferizaj. Gjithsesi, institucionet publike shëndetësore shpenzohen milione euro për ushqime drini dhe e kemi pa dhe në që ku mund shihet një vezë zirë, një cok buk me djath ose një cok mesh që lë shumë për dëshiru faktikisht, jo vetëm për pacientët, por edhe për stafin mjekësor, cilat kujdestarojnë dhe punojnë aty. Okej, Bujar, faleminderit shumë për detajet që ndave bashkë me ne rreth zhvillimeve të fundit ka shëndetësia. Si gjithnjë, faleminderit shumë. Mirupafshim. Tani shkojmë te kolegu Driton Sadiku rreth një zjarri, pra këtu në lagje, në kryqytet, në Prishtinë, detajet në ICL, drejt për drejt. Driton, përshëndetje nga studio. Po, Driton, përshëndetje edhe për juve. Atëherë, cilat janë detajet nga ky zjarr që kemi tani dhe pamje do t'i shohim bashkë? U duk një zjarr i madh, u lokalizua, u rrezikua dhe rrethina, çka mund ta ketë shkaktuar apo çka dihet deri më tani të paktën? Realisht, rinë ndër nuk ka informacione zyrtare se nga qka mund tjetë shkaktuar kjo zjarë, por aja që djetë është që pas dite në sëmë, dikur atores, tre një zjarë i madhë ka përfshirë disa baraka këtu në afërsi të që kjo u kësë. Realisht, të baraka kanë qenë edhe të banushme me qëtëtarë, por që për fatë nuk ka dëmën e njerës, por i gjithë. E gjithë këto baraka, pra, janë bërë një farfur me shkrum behi dhe nuk ka shpëtuar përthuaj se asë gjënga të. Bëhet fjallë, kanë qenë ndiku në rreth 7 familje që kanë jetuar në këto baraka, ndërto është edhe familja e Taibe Halimit. Ne jemi këtu së bashku me Taibe, në cila do të nga të regoj pak më shumë rëtë detaje rëtë kësaj se si kanë dodhur dhe si është shkaktuar në fakt këzjarë. Zinë Halimi, a nga të regon fillimisht se si kanë dodhur zjarë dhe ku keni qenë në kohën kur zjarë ka përfshi këtë pjesë? Në kohën nëna kur kam qenë në kohën kur kanë do dhe zjarë dhe ka përfshirë këto, unë nuk isha këto dhe isha në shkollë, vajzen dërguva në shkollë. Në ora 2, e ka orarin prej orës 2 dhe në ora 3 gjysë, kur u ktheva nga shkolla në ora 4, e pashë kishë përfshirë zjarë të gjithë këto barakat ku jetojmë dhe ku kemi jetuar më parë, tani jemi në rrugë, nuk di as vetë zdi që dhe të bëjmë, kemi metë në rrugë dhe ndorë të zotit se jënë kalë me qka ka. E thatë që ju kur keni arru këtu vetë se e keni pa që është përfshirë nga flikë.